Super sfida. Ne, ju dhe të gjithë shikuesit e presim me padurim këtë show të jashtëzakonshëm me moderatorin Enis Ujkani. Super sfida, një duel i madh, një garë e jashtëzakonshme në lojra të shumta. Atmosferë e lojës më të re Sinalco. Skuadra tre musketerët, 4 me 2 për fejën dhe kjo dhe merr fund gjithçka. 23, 29, 30. Super Sfida. Spektakli televiziv më befasues për të gjithë publikun. Drama, tensioni, humori janë pjesë e lojës. Një duel i madh, një garë e jashtëzakonshme në lojra të shumta. Ne, ju dhe të gjithë shikuesit e presim me padurim këtë show të jashtëzakonshëm çdo të diel. Bujari apo Çipsi? 35 sekunda. Probleme tani për Bujarin. 6 4.